Isa, pat prish pun, më duhet të të përgëzoj për statusin të cilin unë e mora hua. Nuk kishit mos e mirja, kur një mender kryeministër 2 metra gjatë deklaron se linda sot e dola nesër në punë, t'jo më falili, u operova sot dhe dola nesër në punë, se më thriste detyra në kohë kur ai doli pas 7 ditësh. Tani, lidhur me sa e është një akt i rëndë shumë, sa e dhe para ministrës si kishte për balë duhet të skuqej, të turprohej, se ministra i thoshte me menje vetës, shifke kam para, kush është para meje, e kupto veti. Po, janë punët e tyre, tani, këthejmë të këpytja jote. Çdo gjënda i ti është politike. Përsekutimi Ilir Mec është politik, politik dhe vetëm politik. Nuk kanë publikuar asnjë fakt, asnjë dokument, por kanë zbatuar urdhrat e Edi Rams, i cili është përpjekur me të gjitha mënyrat për eliminimin. Politik e ndofta edhe fizik të Ilir Mec. Kjo është përgjigja ime. Edi Rama është siç denoncova dhe radhën e kaluar me shumë të dhana, i implikuar direkt në zhdukje të personave në mënyrë ekstraligjore, antikushtetuese. Kam informuar këtu unë ju, se Dumani flen mbi një dosje në të cilën bisedohet për eliminimin e një politikani të afërt me Edi Ramën. E kuptoni ju se a do mund të guxonin bandat shtetore të eliminoj një politikan të afërt me Edi Ramën pa porosinë e Edi Rams? Thoni ju? Pra, Edi Rama është i zgjerë me krimin, është një me krimin. Ishin pyetje, doktor, keni diçka të fundit për të shtuar? Zhvillimet tregojnë të gjithë shëmtinë, të gjithë rrezikun. Për çdo shqiptar të ndershëm, nga Edi Rama, deputetet dhe bandat e tij. Unë nuk e kam njohur të ndjerin prenga që e morën dhe ja ndanë trupin në shumë copa. Dhe familia nuk ka as varrin e tij. Por hetimi dhe zhvillimet e mëpasme tregojnë shqiptarëve se preng si prenga mund të jetë secili prej tyre. Dhe se një deputet, një ministër, një kryeministër mananën e xhelatit të prengës dhe të tyre, sepse ndan trofet
e parave të krimit dhe të krimeve. Ndaj dhe ftoj shqiptarët të mbështesin kërkesë në opozitës për dorëheqjen e menjëhershme të Edi Ramës si kusht vendimtar për të dalë nga protektorati i krimit dhe për të votuar në zgjedhje të drejta siç e meritojmë. Është rradha jonë. Është rradha jonë. Faleminderit. Faleminderit doktor Berisha, ju ftoj të na ndiqni sot në orën 16 në mbledhjen e kryesisë. Mirupafshim.